Suria El Mearij Mekase 24 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut Të gjithë më shirë shmit Më shirë plotit Dikush kërkoj një dënim të shpejt Për jo besimtarët As kush nuk mund të ndaloj atë dënim që vjen nga Allahu, Zoti i rrugëve të njitjes. Te ka i, njiten e njët dhe shpirti Gjebraili në një ditë që zgjat sa 50.000 vjet. Pra ndaj, duro me durim të hishëm. Ata e mendojnë atë dënim të largët, kurse ne e shohim të afërt. A të ditë qieli, do të bëhet si lumi i vajt, e malet, do të bëhen si leshi i shprishur. Shoku, s'do të pyës për të shokun, edhepse do të vihen të shohin njeri tjetrin, për të liruar veten nga dënimi i asaj dite. Fajtori do të sakrifikonte me gjithë qejfë fëmijët e vet, edhe gruan, edhe vëllan e edhe farefisin që i gjende i pran në jetën e tokës, si dhe të gjitha ta që gjende në faqet të tokës, nëse kjo do të mund të shpëtonde. Por jo, fajtori do të hidhet në zjarë, A i është zjarë flakërues që e shkull dhe e djegë krejtësisht skalpin e kokës a i thëret këdo që i ka këthyër shpinën, e i është larguar besimit, dhe që ka grumbulluar pasuri, dhe e ka fshehur. Vërtet që njeriu është kryuar i pa kur atë e godet e keqja, a i ligështohet fort, por kur i bie e mira, a i bëhet kopratës. Për jashtim, bëjnë ata që falen, e që janë të vazhduëshëm në faljet e tyre, e që caktojnë një pjesë të pasurisë të tyre për lypsin dhe për nevojtarin, e që besojnë në ditën e logaris gjykimit, e që friksohen nga dënimi i Zotit të tyre. Vërtet që askush nuk është i sigurt prej dënimit të Zotit të vetë e që e ruajnë nderin e tyre nga mardhënjët e jashtë ligjishme, përveç se ndaj bashkëshorteve dhe sklaveve të veta, në këtë rast nuk meritojnë qortim, por ku shkërkon jashtë këtyre të pikërisht ata janë shkelësit, e që i ruajnë amanetet dhe i plotësojnë beslidhjet e tyre, e që gjithë një dëshmojnë drejtë e që i falin namazet regullisht. Pikërisht, ata do të jenë të nderuar në kopshtet e gjenetit. Që është kështu me jo besimtarët që nëzitojnë drejteje djathas e majtas, grupe grupe, a mos qdo njeri prej tyre shpreson të hyjë në kopshtin e lumëturis? Kur se si? Vërtet që ata e din nga shfari kemi kryuar betohem për Zotin e lindjeve dhe të perëndimeve, që ne jemi të Zot të ndrojmë ata me njerëz më të mirë se ata dhe askush nuk na pengon dot. Andaj, lëri ata të zbaviten me gjëra të kota dhe të luajnë derisa të përballen me ditën e tyre që u është premtuar. Ditën në të cilën do të dalin nga varezat duke vrapuar, si kur të ishin duke nëzituar drejt një altari, me shikim të frikësuar e të kapluar nga poshtërimi. Ajo është dita që u është premtuar atyre.